Mirëmëngjes të gjithëve, unë jam Anila Zubera, jemi së bashku me edicionin e parë informativ këtu në Ora News. Sot pritet të fillojnë punimet për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Në lidhje të drejtë për drejtë do kem kolegun Edison Vatnika, i cili ndodhet aty pranë. Edison, të përshëndes, si paraqitet situata në këtë orë të para të mëngjesit ku pritet fillojë dhe ndërtimi? Të përshëndes edhe unë, në fakt ndodhëm pranë Ministrisë së Brendshme, ku mbrapa me ka qenë sheshi i hapur për të gjithë kalimtarët për të kaluar rrugën, por ditën e sotme është i bllokuar edhe me perimetër sigurie të forcave të policisë, por edhe me kangjëlla metalik. Kjo për shkak se pritet që sot të fillojnë zyrtarisht punimet për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, ku do të jenë në fakt një ftesë e cila është marrë më herët nga kryetari i bashkisë, kryeministri Rama, që pritet të filloj edhe pra të vit në sheshin e teatrit të rrethorës 10:30 më pas për të vijuar edhe me gjithë sigurinë e mundshme. Por për të parë më qartë se çfarë sigurie dhe çfarë kapacitetesh policore janë përdorur, mendim të operatorit ton Alban Çogaxhi, shikojmë që përveç forcave të punonjësve të policisë janë edhe punonjësit e policisë bashkiake, të cilët kanë marrë masa që prej orëve të para të mëngjesit duke rrethuar të gjithë segmentin me forca policie, me kangjëlla metalik, por ashtu është edhe një makinë e cila përdoren nga forcat reneja të bllokimit të valëve kryesore. Sigurisht është kjo për çështje sigurisë dhe sigurisht në ndihmë të tyre janë edhe furgonat të tjerë të policisë së shtetit, të cilët kanë ardhur në ndihmë për të siguruar dhe për të ruajtur perimetrin deri pra në largimin e sigurisht edhe të kryeministit Rama, por edhe gjithë mbarimit të aktivitetit, të cilën do të zhvillohet këtu tek teatri kombëtar. Kujtoj këtu që në fakt një natë më parë ka qenë një protestë e cila është organizuar nga Partia Demokratike dhe Alianca për Mbrojtjen e Teatrit pikërisht për këtë ditë ku pritet këtë të mërkurë të fillojnë edhe punimet zyrtarisht në lidhje edhe me ndërtimin e teatrit. Sigurisht ne do të bëjmë tashmë nga Anila, nëse më lejon, bëjmë një panoramë të gjithë perimetrit të sigurisë ku është ndërtuar, ku është rrethuar me punonjës policie, pra duke vijuar nga zona përballë Bashkisë së Tiranës tek edhe tek Ministria e Brendshme dhe ne tashmë do të futemi drejt pedonales, pra pedonales edhe pedonalia ku pritet në fakt që qytetarët kalojnë për në rrugën tjetër është bllokuar edhe këtu me punonjës policie. Janë këto punonjës policie të cilët nuk lejnë as qytetarët, vetëm punonjësit e Ministrisë së Brendshme dhe punonjësit e këtyre dy institucioneve të KLSH-s, por edhe të Ministrisë së Mbrapa, të cilët mund të kenë akses për kalimin e tyre. Deri në këtë moment, në fakt, është e paqartë se si do vijohet edhe lëvizja e qytetarëve, pra ka pasur një bllokim edhe si nga ana kryesore pra pedonalis, por edhe nga ana tjetër, nga ana e zonës Toptani Center, të cilat deri në këto momente janë të bllokuara me punonjës policie edhe me kangjëlla metalik. Kujtojmë këtu që për fituesin, pra për atë që kompania e cila ka fituar edhe punimet pra për ndërtimin e teatrit është Agi Cons dhe REIS, janë kjo kompani cila ka fituar një tender prej 1.841.000.000 lekë, ose përkthyer ndryshe në 15.733.000 euro. Është një kompani e cila në këtë garë skualifikuan 4 kompani të tjera, por ndërsa tenderi u klasifikua si me flamur të kuq. Po ashtu pritet në fakt që kontrata për ndërtimin e këtij teatri të zgjas 27 muaj kalendarik duke nisur nga data e lidhjes së kontratës zyrtare. Deri në këto momente në fakt vetëm paktën në dosjen e SPAK është çështja e teatrit mbetet ende në dyert dhe në zyrtarët të strukturës së posaçme, pasi është denoncuar më herët si për shpërdorim detyre, po ashtu edhe gjykata kushtetuese pranoi se ka pasur veprime antikushtetuese në procedurën e shembjes. Është ende e paqartë në fakt si do vijojë gjithë procedura deri në këto momente, por ajo se çfarë mund të pasqyrojmë në këtë panoramë është thjesht një bllokim i të gjitha rrugëve dhe hyrjet kryesore të cilat të lidhin me teatrin, të lidhin me Pedonalen e Tiranës dhe të lidhin me institucionet e tjera të rëndësisë së veçantë, të cilat janë përreth zonës së Ministrisë së Brendshme, të cilat që prej herët në mëngjes, pra që kësaj këtij mëngjesi është krijuar pra perimetër sigurie, është krijuar barrikadë
për të mos lënë asnjë qytetar të cilët do përpiqen të kalojnë nga krahu tjetër. Thjesht do jenë punonjësit e këtyre institucioneve dhe punonjësit e policisë të cilët kanë akses në kalimin e këtyre pengesave. Po shumë mund të lëvizin pak edhe me operatorin drejt po përballë bashkisë së Tiranës, aty ku siguria është më shtuar, kjo për shkak se pak më parë ishin edhe bodyguardët, shoqëruesit, punonjësit e gardës, të cilët qëndrojnë pranë kryeministit Rama, ku pritet, siç e thash edhe më sipër, që në orën 10:30 të vijoj edhe kryeministri Rama me vizitën e tij pranë teatrit kombëtar, ku do të fillojë pjesën e inaugurimit, pra të fillimit të punimeve. Policia rrugore në fakt është përqendruar në disa pika kryesore deri në momentin që të ketë edhe pra kur në momentin që të vijë edhe kryeministri Rama, por edhe zyrtarët të tjerë të qëndrojnë edhe të jenë në gatishmëri për të pasur në fakt sigurinë e nevojshme. Ja, ne tashmë jemi përballë bashkisë së Tiranës, ku shikohet që është një fort më shtuar. E punojësve të gardës dhe por edhe punojësve të policisë shtetit në bashkëpunim me ato të policisë rrugore. Po, Anira. E qartë, të tisonë, të falenderoj shumë për gjithë raportimin dhe situatën që na pasqyrove nga krye qytetit. Falenderoj. Mirë, do ecim me të tjera zhvillime. Antimafia italiane ka goditur një linë trafiku të drogës nga Shqipëria drejt të Italisë duke kryer 14 arrestime. Operacioni është koduar me emrin Shefi dhe është kryer në disa faza duke nisur nga viti 2018. Mediat e vendit fqinj shkruajnë se në pranga kanë përfunduar 9 shtetas italian dhe 5 shqiptar. Hetimet të cilat filluan në muajin dhe në maj të vitit 2016 çuan në sekuestrimin e një sasie totale mbi 2300 kg drog, përfshirë marijuan, kokain dhe heroin, nga e cila kriminalet do t'i kishin fituar me mbi 15 milion euro nëse droga do të shitej në treg. Një prej episodeve të operacionit, hetuesit gjetën 7 miliona dozat vetme që mund të merreshin nga pikat e shitjes me pakicë. Në Shqipëri, organizata kriminale vepronte me prodhimin, paketimin, klasifikimin dhe transferimin e drogës, por në Itali, ku bëj më pas edhe shitja e saj në treg. Zbarkimi ngarkesave të nisura nga Shqipëria bëhej në bashkëpunim organizatat kriminale pulieze dhe lënda narkotike vendosej në depo të rjetit kriminal në Bari për të transportuar më pas në thellësi të territorit italian. SPAK dërgoj në gjykat dosjen e dy të inceneratorve duke akuzuar 21 persona, mes të cilve dhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish deputetin Alqi Blako. I pandehur është edhe biznesmeni Klodian Zoto dhe drejtuesit e inceneratorve të Tiranës. Përveç shkeljeve ligjore me pagesat nga buxheti i shtetit dhe me shpronësimin e tokës, SPAK ka evidentuar përfitime direkte financiare nga ish ministri Lefter Koka dhe Alqi Blako. Një tjetër fakt penali evidentuar është dhe skema mashtruese e zbatuar nga Klodian Zoto me përfitimin e TVSH-s. Ish ministri mjedisit Lefter Koka, ish deputeti Alqi Blako, biznesmeni Klodian Zoto dhe 21 të akuzuar të tjerë do të gjykohen nga gjykata e posaçme për aferën e inceneratorit të Fierit. Zyrtarët e pandehur akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre pasi kanë përfituar shuma monetare nga Klodian Zoto dhe kanë shkelur ligjet. SPAK ka dërguar në gjyq dosjen për këtë çështje me 21 të pandehur, ndërsa nën akuzë ja vendosur edhe kompanitë e përfshira në shkelje dhe bizneset e Klodian Zotos. Abuzimet sipas SPAK kanë ndodhur gjatë zbatimit të kontratës së Ministrisë së Mjedisit me shoqërinë Integrated Technology Waste Treatment Fier SHPK me vlerë 32.8 milion euro. Shpronësimi i tokës ku është vendosur inceneratori është kryer me veprime të kundralishme të kryetarit të Komisionit Pëllumb Babeshi në bashkëpunim me Lefter Kokën dhe Alqi Blakon, të cilët kanë përgatitur dokumentacion të falsifikuar për kategorinë e pronës tok trual, ndërkohë që prona është tok ar. Mbi këtë bazë është bërë shpronësimi në shumën 46.2 milion lek, me dëm ekonomik në buxhetin e shtetit 16.2 milion lek. Nga hetimet ka rezultuar se shoqëria që ka përfituar koncensionin dhe shoqëria që ka zbatuar punimet
kanë paguar detyrimet financiare për këto fatura tatimore, për disa shoqëri të tjera, për punime që në të vërtetë nuk janë kryer. Vlera e përfituar në mënyrë të palishme llogaritet në shumën 146 milion lek, të cilat përbëjnë përfitime të parregullta që janë dhënë të pandehurit Lefter Koka, në cilësinë e ish-ministrit të mjedisit, në këmbim të favorizimit të padrejtë të shoqërisë Integrated Technology Waste Treatment Fier SHPK në procedurën e dhënjes së koncesionit. Klodian Zoto në cilësinë e aksionerit dhe Arens Myrtezani dhe Laurent Dusha në cilësinë e administratorit kanë përdorur një skem fiktive të kryerjes së pagesave. Ish sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alqi Blako ka përfituar në mënyrë të parregullt shumën 14.9 milion lek në trajtën e pagës së dhënë babait të tij, Edmond Blako, duke e paraqitur si punësuar drejtor kantieri. Tek shoqëria koncesionare ndërtimit të inceneratorit të Tiranës me pag 6.000 euro në muaj për periudhën tetor 2018 deri në janar 2020. Pagesat janë kaluar në mënyrë fiktive nga të pandehurit Giuseppe Chiafalione dhe Ariola Kodra, ndërkohë që rezulton e provuar se këto pagesa janë përfitime të parregullta për ish deputetin Alqi Blako. Ky i fundit bashkë me arkitektin e ndërtuesin Arben Dervishaj dhe antarin e komisionit të koncesionit Etleva Kondi kanë marrë përfitime të parregullta nga Klodian Zoto me pagesën e udhëtimeve private për jashtë shtetit, biletës së avionit, qëndrimit në hotel dhe pagesën e biletës së ndeshjes së futbollit në një stadium në Itali. Kompanitë përfituese të koncesionit kanë organizuar dhe vënë në funksionim skemat mashtruese në lidhje me tatimin mbi vlerën e shtuar, ku nga kreditimi i TVSH-s nëpërmjet faturimeve fiktive i është shkaktuar dëm ekonomik buxhetit të shtetit në vlerën totale 59.9 milion lek. Në fazën e hetimit, gjykata me kërkesë të prokurorisë ka vendosur sekuestro preventive mbi pasuritë të pandehurve Lefter Koka, Alqi Blako dhe Klodian Zoto me qëllim kërkimin e konfiskimit të tyre. Në Elbasan, një person humbi jetën, ndërsa tre të tjerë pasagjerë në automjet janë plagosur rënd. Paraprakisht dyshohet se mjeti i drejtuesi i mjetit, një 30 vjeçar, ka humbur kontrollin e makinës në rrethana të paqarta dhe ka rënë disa metra në një humner. Besnik Samuri, 30 vjeç, humbi jetën para ditën e së martës në një aksident rrugor. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 9:15 minuta në aksin Samur Qafmoll, ndërsa veç viktimës, tre persona të tjerë që ndodheshin në automjet shpëtuan mrekullisht, por u plagosën rënd. Kjo është gjendja e automjetit i Benz pak minuta pas aksidentit. Siç mund të shihet nga pamja, makina ka pësuar dëmtime të rënda. Mësohet se drejtuesi i mjetit, 30 vjeçari, Besnik Samuri, humbi kontrollin e tij në këtë aks rrugor të pashtruar, ndërsa ra disa metra në humner. Në vendin ton nga fillimi i vitit deri në fund të nëntorit, kanë ndodhur 1060 aksidente me 1479 të vdekur dhe të plagosur. Gata apelit në Tiran lejoj ekstradimin e një programues si kines të kërkuar për vjedhje me anë të mashtrimit. Dëmi që Lian Gëmbin Chen ka shkaktuar arrin në vlerën e 147 milion euro, ndërkohë që arrestimi i tij është bërë në aeroportin e Rinasit duke hyrë në Shqipëri, ku të kërkonte azil politik. Gjykata e apelit në Tiran ka vendosur të pranoj kërkesën për ekstradimin e shtetasit kines Lian Gëmbin Chen, me profesion programues kompjuterik i cili rezulton në kërkim ndërkombëtar dhe akuzohej për mashtrim me pasojat e rënda. Ai akuzohet si kriju një bandë e cila ka pasur një selinë në qytetin Hozhou në Kinë dhe që ka kryer mashtrime në platformën online me ambite me qira, shitje kompjuterash dhe telefonash në Dubai, Kinë dhe në Emiratet e Bashkuara Arabe, ku ka përfituar përmes mashtrimit 145 milion euro. Gjatë seancave gjyqësore ka kërkuar lirim nga qelia me pretekstin për të kërkuar azil politik në vendin tonë dhe me argumentin që nësaj do të ekstradohet, do t'i rrezikojë jeta. Kërkesa nuk u mor parasysh nga gjykata e cila vendosi përfundimisht ekstradimin me qëllim për të përballur me akuzat e ngritura. Ishëm kërkuari Lian Gëmbin Chen u arrestua në aeroportin e Rinasit me 11 korrik të këtij viti gjatë kontrolleve të pasagjerëve të linjës ajrore Air Albania në fluturimin Londër-Tiranë. Një gjykatë në vendin e tij ka caktuar masën arrest në burg në mungesë për programuesin kompjuterik, i cili mendos aftësitë e tij dhe profesioni i tij e ka përdorur për përvicimin e shumave monetare nga të tjerët në mënyrë të paligjshme. Avokati turkut Faruk Ozer është gjobitur nga gjykata e apelit Durrës për zvarrizje të procesit gjyqësor, ku do të vendoset dhe fati ekstradimit të 28 vjeçarit të akuzuar për mashtrimin e mira personave përmes një platforme të kriptovalutave.
Munges avokatit shqiptar Klodian Skënderaj bëri që gjykata apelit Durrës të dështoi edhe një herë për të shqyrtuar vendimin e ekstradimit drejt Turqisë të Faruk Ozler, themelues i platformës Thodex. Në këto kushte, gjyqtari Valbon Çekrezi vendosi të gjobisë me 50.000 lekë përfaqësuesin ligjor të bosit turk të kriptomonedhave të akuzuar në vendin e tij për mashtrim. Seanca e radhës u caktua për në 27 dhjetor, ndërsa për të shmangur një tjetër zvaritje të procesit, gjyqtari caktoi një avokat kryesisht për të mbrojtur shtetasin turk. Më 17 nëntor, gjykata Elbasanit pas shumë seancave të dështuara vendosi ekstradimin drejt Turqisë të Ozer, i cili e ka ankimuar vendimin me argumentin se në vendin e tij i rrezikohet jeta. Por në dy seanca radhësi, avokati i riu turk nuk është paraqitur në gjykat, çka ka ngritur dyshime tek trupi gjykues se mungesat janë një përpjekje për të zvaritur vendimin e gjykatës së apelit. Faruk Ozer u arrestua më 30 gusht nga policia shqiptare, pasi ishte shpallur person në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet turke që e akuzojnë për veprat penale, krimi organizatës kriminale dhe mashtrim me pasoja të rënda. Ai dyshohet se vodhi rreth 2 miliard dollar, duke mashtruar rreth 400.000 persona që investuan në platformën e tij, tashmë të mbyllur të kriptovalutës. Ndërsa 28 vjeçari vjen betejën ligjore në Shqipëri për t'i shpëtuar ekstradimit, në gjykatën e lartë të Stambollit ka nisur një proces gjyqësor për skemën e dyshuar të mashtrimit. Dy shtetet shqiptare rezultojnë me nivelin më të lartë të informalitetit në tregun e punës. Gati 16% e punonjësve në Shqipëri nuk ka një kontratë të shkruar, thot raporti Geopolitika dhe kapja e shtetit nga lidershipi Europës juglindore për zhvillimin dhe integritet. Por vendin e parë e zë Kosova me 19%. Në vitin 2021, të dhënat e Seldit për ekonominë e fshehur e tregojnë se informaliteti në tregun e punës vijon të jetë i lartë në të gjithë rajonin. Një nga praktikat më të përhapura të informalitetit është baza e kontributeve të paguara për sigurimet shoqërore, është shumë e shkruar në kontratë, por jo paga reale të cilën e marrin punonjësit. Euro ka prekur një tjetër rekord të ri historik në këmbim me lekun. Sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, euro u këmbye me 114.35 lek në rënje ditore me 0.17 pik. Festat e fundvitit shoqërohen me rritje të turizmit hyrës, por edhe kthimin e migrantëve pran familjeve. Kjo përkthehet të një rritje të flukseve hyrëse të euros në vend, duke e ulur edhe më shumë kursin e këmbimit të monedhës europiane. Në një situatë inflacioniste, forcimi i lekut ndaj euros është i pavorshëm për shumicën e aktorëve në treg. Leku i fortë amortizon një pjesë të inflacionit të importuar dhe zbut efektet e rritjes së çmimeve për konsumatorët dhe mbështet përpjekjet e Bankës së Shqipërisë për të ulur inflacionin nëpërmjet rritjes së normave të interesit. Në prag të zgjedhjeve vendore, Bashkia e Tiranës ka shtuar shpenzimet për ndërhyrjet në rrugët e kryeqytetit. Së fundi janë shpallur edhe dy prokurime të tjera dhe janë planifikuar të shpenzohen 1.1 milion euro për restaurimin e të dy rrugëve të kryeqytetit. Pjesa më e madhe punimeve parashikohet të përfundojë pikërisht në prag të zgjedhjeve vendore. Asfalti elektoral vijon të jetë kryefjala në prokurimet publike të Bashkisë së Tiranës. Së fundmi janë shpallur dhe dy prokurime të tjera për restaurimin e dy rrugëve të tjera të kryeqytetit me vlerë totale 129 milion lek ose 1.1 milion euro. I pari është për restaurimin e rrugës së Malsorve, ku Bashkia do të shpenzojë 607.000 euro. Ndërkohë, sipas dokumenteve të tenderit, përfundimi i punimeve për këtë rrugë parashikohet të mbyllet brenda 5 muajve që nga nënshkrimi i kontratës, duke koinciduar edhe me afatin e zgjedhjeve të 14 majit. Prokurimi tjetër i Bashkisë së Tiranës është për restaurimin e rrugës tek liçeni i Çerkezës. Për këtë segment do të shpenzohet 524.000 euro, ndërsa kompania që do të marrë përsipër punimet do duhet kryej punën brenda 6 muajve që nga nënshkrimi i kontratës. Duke para fatet e vëna për përfundimin e punimeve, koha përkon me muajin kur do të zhvillohen edhe zgjedhjet vendore. Kujtojmë se para disa javësh, institucioni që drejtohet nga Erion Veliaj ka shpallur dy tendera me vlerë 2.2 milion euro për restaurimin e rrugëve të Agallarve në njësinë administrative FARC
si dhe për restaurimin e rrugëve Ali Progri, Jordan Misja, Reli dhe Albanopoli. Edhe në muajin tetor, kjo bashki shpalli tenderin prej 8 milion eurosh për shtrimin e akseve të amortizuara në njësitë administrative të Tiranës. Ndërkaq, në këtë mandat të dytë denoncimet e qytetarëve, por edhe të mediave për rrugët e dëmtuara dhe të pasistemuara kanë qenë të shumta, por me sa duket, refuzimi për të reaguar për gjatë mandatit po përkthehet në reagim për fushat. Kthemi në studio do ecim me të tjera zhvillime. Tenderi për studimin e fizibilitetit për linjën hekurudhore Durrës-Prishtinë është denoncuar në Komisionin e Prokurimeve Publike. Tenderi shpallur nga Hekurudha Shqiptare ka vlerën e 1.7 milion eurove, ndërsa ankimimi i tij vjen pak ditë pas shpalljes së fituesit. Tenderi për studimin e fizibilitetit të linjës hekurudhore Durrës-Prishtinë është denoncuar në Komisionin e Prokurimeve Publike. Ankimimin e ka bërë një nga kompanitë pjesëmarrëse pak ditë para se të mbyllej gara dhe të shpallej fituesi. Në faqen zyrtare të KPP-s shihet regjistrimi i ankesës, ndërsa ende nuk janë publikuar dokumentacioni argumentues i subjektit denoncues. Prokurimi me vlerë 200 milion lek ose 1.7 milion euro është hapur nga Hekurudha Shqiptare SHA, shoqëri kjo në varësinë e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Ndërtimi i linjës hekurudhore Durrës-Prishtinë konsiderohet një rëndësi e veçantë për Shqipërinë dhe Kosovën, pasi do të mundësoj një zhvillim të shpejtë të transportit hekurudhor të udhëtarëve dhe madhrave. Në dokumentat e tenderit, thuaj se përmes kësaj linje hekurudhore, shkëmbimi i transportit të madhrave ndërmjet Shqipërisë, Kosovës dhe rajonit më të gjerë do të rritet ndjeshëm për shkak të kostove më të ulta. Gjithashtu zhvillimin e transportit hekurudhor të pasagjerëve, si edhe ofron alternativën më të mirë dhe më të favorshme për lidhjen më të shkurtër të rjetit hekurudhor të Shqipërisë me korridorin hekurudhor 8 dhe me korridorin hekurudhor 10. Por denoncimi i tij në KPP ngrehi dyshimi se kriteret e vëna në tender mund të kenë cënuar konkurrencën dhe garën e drejtë. Qeveria ka kërkuar ndryshim page për ekspertët që do të angazhohen në mbrojtjen e të dhënave personale. Vendimi ka ardhur pak muaj pas zbulimit të sulmit nga Irani, ku publikuan të dhënat e shqiptarëve. Pas sulmit kibernetik të Iranit ndaj Shqipërisë si pasojë publikimit të dhënave personale, qeveria ka propozuar të rishikojë pagat dhe marrëdhëniet e punës të ekspertëve. Në Komisionin Parlamentar u sollën vëmendje se aktualisht pagat në Agjencinë e Informacionit janë të ulëta. Paga maksimale që ne ofrojmë sot pranë këtyre institucioneve nuk është asnjë e dyta e pagës që ofrojnë institucionet financiare, por marr një shembull konkret bankat e nivelit 2. Sa i përket përballjes me Iranin, ekspertët e qeverisë kanë bindjen se bën mbrojtje të mirë. Edhe nga vlerësimi që kemi pas nga partnerët ndërkombëtar, edhe të NATO-s, edhe të BE-s, edhe të FBI që kanë bërë vlerësimin, nuk e them për të mburr, por me vërtet autoritetet shqiptare dhe djemtë e vajzat që punojnë pranë institucioneve shqiptare kanë përballuar një stres dhe kanë përballuar një workload të jashtëzakonshëm sa i përket sulmeve që kanë ndodhur në Republikën e Shqipërisë. Janë të tilla që janë të ngjeshme vetëm me sulmet që kanë ndodhur në Arabinë Saudite së fundmi. Por për opozitën, fakti që propozohet vetëm një shtesë pagar si garanci tregon se në mbrojtjen e sistemit elektronik janë punësuar militant. Si ne pas kemi qenë pre një sulmi që është ashtu siç ju vetë thatë, por se vetëm për 50 punonjës operator për 5.000 euro shpërblim shtesë pas kemi dështuar, po kjo është e rëndë. Madje, Alibe theksoi domosdoshmërinë e ndihmës nga partnerët të huaj. Ne pas kemi të ndaluar të marrim ndihmën e agjensive ndërkombëtare të certifikuara. O, duhet pranuar. Nuk e brojmë dot. Sipas projektit të qeverisë, propunuesit dhe zyrtarët e akshit do të jepen deri në 800.000 lekë shtesë pagë. Rritja e çmimeve ka ndikuar në uljen e konsumit në vend, por në vlerë kanë pësuar rritje. Në raportin e fundit të Instat, importet në total utkurën me 6.4%, por që u paguan 1.2 miliard euro më shumë për të blerë më pak madhra në sasi. Eksportet e madhrave arritën vlerën 42 miliard lek në muaj nëntor, duke u rritur me 12.9% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë.
ndërsa importet shkuan në 77 miliard lek, duke ullur me 3.9% krahasuar me një vit më parë. Në raportin e fundit të Institutit të Statistikave, thuhet se deficiti tregtar i këtij muaji është 35 miliard lek, duke ullur me 18.5% krahasuar me nëntorin e vitit 2021. Grupet që kanë ndikuar pozitivisht në rritjen vjetore të eksporteve janë mineralet, lëndëdiekse dhe energji elektrike, materialet e ndërtimit, metalet, tekstilet dhe këpucët. Ndryshon situata tek importet, ku me sa duket rritja e çmimeve ka bërë që importet të ulen. Kështu në ulen e importeve kanë ndikuar mineralet, lëndëdiekse, energji elektrike, ushqimet, pijet dhe duhani. Rritje ka pasur vetëm për makinerit, pajisje dhe pjesë këmbimi, si dhe materialet e ndërtimit dhe metalet. Gjatë këtij 11 mujori, vendet me të cilat Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të eksporteve, në krahasim me një vit më parë janë Italia, Gjermania dhe Greqia. Ndërkohë që eksportet kanë pasur uljen më të madhe me Kosovën, Greqinë dhe Kinën. Ndërsa se përket vendeve me të cilat ka pasur uljen më të madhe të importeve në krahasim me një vit më parë, janë Italia, Greqia dhe Maqedonia. Shkëmbimet tregtare për 11 mujorin e vitit 2022 me vendet e BE-s zën 59.8% të gjithë tregëtisë. Tymi kancerogjen mbuloi Vlorën nga djegja e qindra gomave të hedhura pranë fushës së ish-mbetjeve të urbanëve. Djegja e mbetjeve është një fenomen i përsëritur në Vlorë dhe dyshimet janë për një zjarrvënie të qëllimshme. Katastrofë mjedisore në Vlorë. Një grumbull gomash u dogjë në mëngjesin e së martës në lagjen 24 maj pranë hidrovorit. Shtullungat e tymit kancerogjen dhe grimcat helmuese që çlirohen nga djegje e gomave mbuluan lagjet periferike dhe ishin të dukshme nga zona të ndryshme të qytetit bregdetar. Siç tregojnë pamjet, situata që u krijua ishte shqetësuese dhe ndotja e çliruar alarmante. Dhe strukturat e shtetit duhet ta marrin konsiderat dhe jo vetëm të izolojnë këto raste, por t'i bëjnë edhe publike përmes mediave tuaja. Që të shërbejnë si një masë edukimi parandaluse para se të tjera. Dyshimet janë se djegja e gomave është e qëllimshme. Ndaj të paktën 4 persona janë shoqëruar për të pyetur në policinë lokale pas veprimeve të para hetimore. Zjarri mori për masa të mëdha dhe për ta vënë nën kontroll u kërkua ndërhyrja e dy mjeteve zjarr fikse. Një banor i zonës tha se djegje e gomave dhe materialeve të tjera është fenomen i përsëritur. Gjatë muajve të verës, fushës së mbetjeve në Vlorë ju vendos disa herë zjarri, ku dyshimet janë se autorët kryesisht janë persona që mbledhin materiale të riciklueshme. Mungesa e infrastrukturës rrugore vjen që të krijojë problematika në zona turistike. Për të shkuar në Bylys nga Ballshi, shoferët duhet të jenë vërtet të kujdesshëm për shkak të rrezikut që paraqet aksi rrugor, i cili është amortizuar dhe është shkatëruar. Për të shkuar nga Ballshi në Bylys është një udhëtim sa i vështirë aq edhe i rrezikshëm. Segmenti rrugor 6 kilometra është amortizuar pothuajse tërësisht. Në mes të asfaltit janë krijuar gropa të rrezikshme. Mungesa e sinjalistikës e verat që bie në rrugë e vështirësojnë situatën. Drejtuesit e automjeteve dhe banorët e zonës shprehen se punimet kanë qenë jo cilësore, ndaj edhe barierat janë shembur. Shemje ka shemje, shemjet kam 4-5 vende, në 4-5 vende, për mua, si popull, këto që bëhen sot, ai që me parati këtë allalë, për patë bëj punë. Edhe makinat dhe dojë që pasurat, dy makinat voglë atë heqë pasurat të këmë me një natizë, së këmë e ndotë. E është një rrugë ngushtë? Shumë ngushtë. E është prishur në menë, tërë këto lekë që bëne detyrimet, i paguajmë taksa, ku venë, ku shkojnë? Ata kanë bëjnë interesin e vetë, duke bëjnë interes to, por ne kemi interes se ne paguajmë detyrimet e mjetëve. Kjo rrugë, veç se lidh banorët e zonës, është edhe një aks që çon në një zonë turistike si që është Bylisi.
Familjet të cilat janë prekur nga tërmeti shkatëruesi 2019 vijojnë të mos të gjenë drejtësi. I tillë është rasti familjes Nikoli në Malësi të Lezhës, e cila thotë se prej 3 vite shteti nuk u ka dhënë asnjë përgjigje për shtëpinë e tyre, ndërsa ajo është e pabanueshme nga dëmtimet që e ka marrë. Prej më shumë se 3 vjetësh, kjo çadër është streha e vetme e familjes Nikoli në Malësi të Lezhës. Banesa e tyre u bë e pabanueshme nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 dhe që prej asaj kohe, nëna me 2 fëmijët e saj nuk ka një çatim mbi kokë. E zonja e shtëpisë tregon vështirësitë që po përballen përgjatë këtyre 3 viteve, ndërsa askush nuk i e përgjigje se kur do të nisë shembja dhe rindërtimi i shtëpisë së tyre të pabanuar. Ball, ball, bie shi shumë, çdo gjë janë zgjidhja çfarë thon. Ma çadër, kontenier, ju kanë pru? Po, çadër na kanë pru. Na pat prishi era. Pra biti rritë ju zë këtu. Po, pritëm se po na rregullojnë shtëpinë pas si gjë. Sa vështirë ka qenë për ju, kjo për ju? Boll, boll e vështirë. Nuk e di që të thamë. Edhe, a mendoni se kur mund t'ja regulojnë banesën? Nuk e di as vetë, ato thënë i kanë marë firmat, janë tërhek, firmat janë të vazhdu gjithë sekund, nuk e di tash. Familia trajtohet me bonus qiraje, por thonë se nuk mund të largohen nga fshati pasi e kanë të lidhur jetesën me bujësin dhe blektorin. Banojmë këto, nuk kam pas shpi me qiranë në Lezhë, pat marrë djali, unë i thash nuk kam mundësi, se kam baktit në i vilin. Pa nuk largohë është të? Ja, s'kam mundësi. Tu qëndroni nate? Po. Kam jetoni? Me babën e 2 fëmijë që jam këto. Zona e Lezhës ishte një ndër zonat e prekura nga tërmeti nëntorit të vitit 2019, ku makuteria njerëzore dhe tërbimi i natyrës vran 51 persona dhe shkatruan qindra shtëpi. Në Lezhë, sipas të dhënave zyrtare, deri tani janë strehuar në shtëpi të reja 198 familje, ndërsa 207 kanë përfituar grantin dhe po i ndërtojnë vetë shtëpitë dhe për 41 të tjerë procesi i rindërtimit nuk ka nisur ende. Sali Berisha akuzoi Edi Ramën se po synon të shkatërroj Partinë Demokratike duke përdorur Bashën dhe Alibejn. Para këshillit kombëtar ai foli për betejën që duhet bërë për mbështetjen dhe mbrojtjen e votës në zgjedhjet lokale. Bledhja e këshillit kombëtar të Partisë Demokratike në prag të festave të fund vitit riktheu Sali Berishën pas syzet e tij të diellit, të cilat i mbajti për disa ditë pas incidentit në protestën e 6 dhjetorit. Para demokratëve kreu i Selis Blu u ndal tek zhvillimet në PD, duke akuzuar kryeministrin Rama se dështoi ta vendoste në kontrollin e tij opozitën duke përdorur të gjitha mjetet brenda dhe jashtë vendit. Ky ishte një vit i vështirë për Partinë Demokratike, kundërsaj për ta mbajtur atë fasad opozit, u përdorën të gjitha mjetet, u përdor i gjithë potenciali korruptiv i qeverisë më të korruptuar në Europë. U përdor i gjithë potenciali kriminal i qeverisë më të lidhur me krimin në Europë. U përdor mafia ndërkombëtare e George Sorosit, të gjitha këto në funksion të një regjimi i cili ka vendosur monizmin e plot në Shqipëri. Berisha foli edhe për zgjedhjen e kreut të ri të SPAK, një proces që e cilësoi si përplasje brenda klaneve mafioze në Partinë Socialiste, mes Ramës dhe Veliaj. Çfarë ndodhi me zgjedhjen e kreut të SKAP-it? Në pamje të parë, betejë ishte midis Edi Ramës dhe guvernatores, që do hyjë në historinë politike të një vendi dhe çdo vendi po të ishte një nga betejat më të turpshme. Menduan se guvernatori Akim fitoi betejën. Në fakt, nuk është se supërzije guvernatorja, po betejë ishte midis klaneve më mafioze të Partisë Socialiste. Ato numra dhe ato vota kishin mbrapa tyre Edi Ramën në një renan, Erjon Velin, Hulusi Manjën e tjere tjere, dhe jo më pak aktive, Belinda me Ogertën, që shohin gjdo në atë andër vetën kandidate. Para këshillit kombëtar, lideri demokratëve u kujdes që të uronte të gjithë shqiptarët edhe për festat e fund vitit. Uroj që vitin e ardhshëm
ta shndrojmë në një vit të madh shpresë, në një vit të madh besimi, fitorje për Shqipërinë dhe shqiptarët. As Agjencia e Barnave dhe as Ministria e Shëndetësisë nuk po japin reagime për tregtimin e medikamenteve të pacertifikuara në Shqipëri. Opozita ka vijuar me akuzat për pasigurinë e ilaçeve edhe në kuvend, por sërish nga majoranca nuk jepet as reagim dhe as nuk pranohen ndryshimet në ligj. Akuzave të PD se barnat e rimbursuara janë të pacertifikuara nga BE nuk u janë përgjigjur institucione shtetërore. Agjencinë e Barnave e pyetur nga televizioni ka deklaruar se kjo çështje nuk është në tagrin e tyre për të reaguar, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë drejtoi gishtin po te ky institucion për të marrë përgjigje. Ky shqetësim u ngrit këtë të martë edhe në Komisionin Parlamentar për Çështje Sociale. Tritan Sheu theksoi se në Shqipëri shiten medikamente të pacertifikuara nga Agjencia Medicinale e Europës, ndërkohë në vendet e tjera të rajonit si Bullgaria apo Kosova ky fenomen nuk ekziston. Dhe ajo që duhet bërë në Shqipëri është siguria medikamentoze. Pra ne nuk rimbursojmë as 50% të vlerës e medikamentet të rejtë. Kjo shkel një nga parimet e bashkimit Evropian, se qytetari që s'ka para, s'mund shkojtë marri medikamentin. Të medikamentet rimbursuara, në përqindjen më të lartë të tyre, shumë të lartë, janë ose prodhime që meren nga origjinë pasigurt, ose prodhime nga industria jonë farmaceutike që është origjinës së pasigurt. Në Bashkimin Evropian nuk qarkullon asnjë medikament i pacertifikuar nga EMA. Edhe në kuvend përfaqësuesit të qeverisë zgjodhën të mos i përgjigjen akuzave të Demokratit Sheu, por hodhën në vota amendamentet e propozuara nga opozita, të cilat u rrëzuan. Atëherë, kush është pro amendamenteve të propozuara nga zoti Sheu? 4 kundër? Abstenim? Nuk ka, atëherë rrëzohen amendamentet dhe kalojnë në seancë plenare. Edhe deputeti i Partisë së Lirisë Petrit Vasilin mbështeti akuzat e Sheut. Madje ai shtoi se veç pasigurisë është edhe kosto 3 herë më shtrenjtë se në Europë. Ne, ajo që shpresuam shumë, që të dëgjoheshim me njëri tjetrin, kishin mundësi të reflektimit, kjo u provoi që kjo mundësi nuk ekziston. Është shumë e qartë që tani e tutje gjithë kjo pjesë që mbetet, është një mbet, do të ketë një votim formal të avariantit qeverisë, i cili tashmë dihet dhe për cilin kishte rezerva shumë mëdha që u thanë. Më herët edhe në raportet zyrtare është deklaruar se për shkak të problemeve me laboratorët, nuk janë bërë kontrollet e duhura. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më lupafshim.